Shërbimet e komisariatit të policisë kruj dhe ato të forcave të posaqme operacionale kanë vijuar intensivisht kontrolet në fshatërat të ndyshën të redhit, me qëllim, parendalimi dhe goditjen në fazën filestare të tentativave për të kultivuar bimë narkotike. Si rezultati kontroleve të ushtruara në kuadrë të fazës dhjetë të mega operacionit të koduar territori pastor në banesën e shtetasve me inicialet VG dhe BG, atë e birë në fshatin fushë thuman u gjetën dhe sekuestruan të kultivura 120 bimë të dyshuara si kanabis sativa, të cilat u asgjësuan me antë djekjes. Për këtë rast, mësojt se u vunë në pranga shteta si me inicialet V.G. si dhe u shpalë në kërkim djali ti. Mega operacioni policor, anti-kanabis, teritori pas të materialet proceduriale dhe kësaj qështje i kaluan prokuroris pranë në gjukatës e shkallës e parë juridikcioni të juridikcionit përgjith të përgjithë shumë për veprimet të mëtejshme.